Për transparencë, kërkon që të harmonizohen ligjet që i ka kërku UEFA edhe FIFA. Këto nuk janë harmonizu. Të kuptojmë, cilët janë ata? Kështu është me rëndësi. Këto Po janë flas me të kryme, shkresë. të gjitha. Që tash ti të kryme. Të gjitha të kryme. I ka kry Po, po. gotë. I ka Po të kryme, editu, po okay, proceduralisht i apo- kanë kryme. Apo jo më nuk nuk janë mund kry. kuvend Po, është Asë një të që tha që Po, të shkon për vend po, ajo. kërkon, e kemi të bëjmë me statut. Do të thonë mund duhet të duhet licencon. licencohen, Këta i kanë dëgjoni, katër dëgjoni, statuse, dëgjoni. ta nxjerrin cilën Duhet duhet. licencohen lidhjet rajonale. Duhet licencohen shoqata e trajnerëve, shoqata e lojtarëve. Duhet licencohen. Licencimin e bën ministria, nuk Eksakt. bën federata. Sipas Eksakt. statutit. A jeni të ku? Sipas ligjit për sport. E ministria, Këtë e po. bën agjencioni për sport, me ligj për sport po flas. Fakt. Me ligj. Jo më thonë, janë ndryshume, Ismaili po do të janë ndryshume. Ministria po kërkon të ndryshume. Si pas Shkresa MKRS, Ta përfundoj. Ky statut, kur ndryshon këto, ky statut, ky statut, bëhet ky draft, draft statut, hin në diskutim publik, bën vrejtje, dëgjoni, bën Regjistrimi vrejtje. edhe licencimi janë dy sene ndryshme. Jo, jo. Kush Licen- është zero bordë komitetit, apo me ditën? Kush A është bën- a zero? bën me përfundu. A bën me përfundu. Lidhje rajonale bën- Tjetër, bën kuvendi ishte dhe- ishte fjala për kandidatët, sa nënshkrime. Edhe aty FIFA, UEFA ka kërku ndryshime. Po, fakt. Edhe aty ka kërku ndryshime. Edhe te votues, domethënë kërkon votën personi juridik, jo fizik. Jo, po. Këto janë kërkesa që kërkon MKRS-ja, Personi juridik zbatimin është anëtori. e ligjit dhe krejt në kuadër të ligjit për sport, jo jashtë ligjit. Nuk mund me thënë në studio na, Kush anëtori? krejt janë të kryme. Tash ta Po shpjegoj ata po edhe kërkojnë këtë më kry. pjesë. Dhe është procedurë, është procedurë e cila Në di që delegat ka formohet si draft statut, si propozim. Del në diskutim publik. Mysliman, ta lëm profën ta Del në diskutim publik, aprovohet. Federata, ministria është vetëm si, shiqus, bashkë me ta, ama këta kanë obligim me i harmonizu. Sipas procedurave ligjore. Nuk po mundem me them që po na teket, hajde nesër përfundoj. Dëgjo, dëgjoni, a kjo që është caktu, ka kohë për kuvend me u caktu. Këto ndryshime duhet bëhen, mandej caktohet kuvendi. A vjen ti nesër me mushkojnë federata e këshyrim që janë të harmonizuar që dokumente. Te çështja Jo, s'po vi unë që Lorikun Jo, jo, pa i ti, hajde, lojë. ti, Që ti. është fjala Se- publike, se shiqo unë po flas me letër Që të tash më je të ma dhon bindshëm, që kjo shkresë është e jotja dhe dikujt tjetër që është, se krejt që do çapi. Ja, e tokë bukës, çka po fol? E din tokë Jo, E bukës. profesorët është shkresë? Po çka? Profesor, s'ka kalu as E, deputet, për dhe as s'ka kalu deputet pas A pro? Jo, serioz. Ka po zvarë, ka më shkru. Ku merr unë? Ne dje pa dje ke Më vjen në studio thot janë harmonizuar po thot. Ai zoti Kasumi, kjo çka? akuza personale. Ngam veç pak. Unë s'po mendimi jam. Po s- A mundesh me marrë marrë mendimin tëm? Jo, jo, E ka s'po- bindje. s'po- Unë s'po Bindje. them që Jo, jo, Bindje, sa mendimi serioze. jam është asisoj. Jo, jo, veç një moment. Po s'mundet me prova për Bibi Sokoli. Po me jo, dërgu po- një shkresë në emër të MKRS-s Ej. në federatë. Edhe për anja dy javë i kom dëgju do analiza sene, po s'janë ato. Unë nis në analizë për nis në Lorik, veç- Nuk e nis në Jo, këtë. vjen studio thot janë të harmonizuar me FIFA UEFA. Jo, veç ja fut E rregullojnë këtë pjesë. Ti ti ja fut kot kot. Ti mendon që që ku është, unë njeri respekt si lëshkon. profesor, respekt si Jo, trener. bre, s'është Po mos unë më respekt, trego ti jo, mua se ajo ta harmonizuar ajo se Mos ti me fol tregu ti, po po, se ti a e fol lexon dëgjon, letrën. ti fol me tjetër sen, me tjetër mendim, unë foli me tjetër mendim. Unë foli që s'kom lidhje me, a ti fol krejt për tjetër sen. Mos më shti rrugë e me A bën unë Çfarë me? shiko. Po jo, ç'është është? Ti a Antori je tokë bukës, se di Jo që unë tokë jam. bukës, po jam edhe për të tokës bukës, a je ti? Ti Po unë jam, unë qysh muj me shtu shkresa unë. A Po e çka po thu? Çka po thu që s'janë të harmonizuar? Çu s'janë të Po harmonizuar? më e lexon shkresën e çon MKRS-ja. Shko mere këshirë që krejt janë të harmonizuar. O bilbil, krejt komplet. Antori O, zoti Kasumi. a bën veç Na po pak. të besoj.